deklaratat e fundit që vinë nga Maqedonia e Veriut për sa i përket rishikimit të Ballkanopa, ndjekin atë që Zoti Rama në Tiranë zyrtarisht ka thënë që Ballkanopën ka vdekur. Megjithatë, disa aktivitete që u bënë më pas e u munduar që ta rishikonte qëndrimin e tij, duket që edhe nga një lloj ndikimi, po të themi edhe një lloj relacioni që bëri pala serbe nëpërmjet Zotit Vučić, të cilët i përmbajnë asaj që ne duhet vazhdojmë projektin e Ballkanopës. Por e çuditshme është që ndryshimi i ekipit qeverisës në Maqedoninë e Veriut ka sjellë shumë trandje në qeverisjen e brendshme. E para ka filluar me gjykatën kushtetuese ku ata duan të rishikojnë atributet e gjuhës shqipe në parlamentin e Maqedonisë së Veriut, po edhe në të gjithë jetën e vendit. Dhe dyta që ka lidhe me ekzekutivin ishte rishikimi i asaj që lidhet me Ballkanopën. Duket që qëndrimi i mëparshëm i qeverisë së Maqedonisë së Veriut, i kryesuar nga LSDM-ja, tashmë nuk përbën më objekt për FMRO TPM-e, e cila zyrtarisht do të shmanget nga një iniciativë, ku ata i quajnë të tepër dhe i quajnë larg pikpamjeve të tyre ekonomike, politike dhe shoqërore. Duket që Ballkanopën tashmë me këtë lloj relacionit të Maqedonisë së Veriut është realisht duke marrë fund. Kjo edhe përsa i përket një rishikimi sërish të procesit të Berlinit, ku duket që pala gjermane me të dërguarin e saj zarezin në Ballkanin Perëndimor, po mundojnë që ta ringjallin